garanisi e pa barabart është asimetrike, sepse kryetari në zyrë i ka të gjitha mjetet për të, si tu është, bërë një fushat, për të imponuar në të gjitha aspektet e fushatës, por është asimetrike të paktën për mua edhe një aspekt tjetër, aspekti moral. Dhe unë kam e përsin morale, e përsin ati që i ka thënë gjërat në kone dur, dhe që sot merë përgjegjësit për ta ringritur Partinë Demokratike, jo vetëm, po duke forcuar antarin e Partisë Demokratike. Motoja ime është e thjeshtë. Antari partisë, bëu kryetar i vetes tënde. Mos prit të bësh karrierë nga kryetari në Tiranë, bëj karrierën vetë, merë vetë përgjegjësi, drejto vetë partinë, jeti që ai që bën ndryshimin. Zgjidhi vetë kandidatët për deputet, zgjidhi vetë kandidatët për bashkinë, zgjidhi vetë kryetar të detyrave. Jo ti caktoj dikush nga Tirana. Kjo i duhet partisë për ta kthyer një parti, siç e kam thënë shpesh, një parti më e madhe se kryetari, një parti më e madhe se vetvetja, një parti që frymëzon, një parti që është e vërtetë dhe një parti që ka kauza programatike. Sot i bashkë në takimi që pakin në Korçë, por edhe në takimi që ka pasur me strukturat në rrethet e tjera të vendit, ka theksuar që duhet të ndahet nëse 25 prilli ishte masakrën zgjedhore, dhe këtë duhet bëjnë edhe kandidatët e tjerë, për ju 25 prilli ishte masakrën zgjedhore dhe ju i bashkojnë një opinionit bashkës e dhe konfuzionës e dhe bashkës. Refuzoj të bie në kurthin e pyetjeve të tilla, që janë të pandershme si pyetje. Lulzim Basha humbi. Zgjedhjet nuk ishin as pak të barabarta, nuk ishin as pak të ndershme. Të gjitha fenomenet, blerja votës, përdorimi mjeteve të pushtetit, përdorimi parave të krimit, ishin atje. Termi nuk më impresionon as pak. E quajmë sot masakër, nesër do ta quajmë le të themi genocid zgjedhor, pas nesër do ta quajmë holokaust zgjedhor, këtë do të impresionoj Basha me të. Apo do të zbukuroj humbjen e vet. Lul Basha humbi, të largohet, të japi frymarrje partisë. Nuk duhet të rinden këtë detyrë. Ka 8 vjet që konsumon të njëjtin fjalim. Edhe kur humbin 15-ën, edhe në 17-ën, edhe me radhë. Dhe po ndejtin këtë parti dhe 25-ën të njëjtin fjalim do të dëgjoni. Në fund të këtij procesi dhe të kësaj fushate, Partia Demokratike do dalë bashkuar apo do dalë përçarë? Në fund të këtij procesi Partia Demokratike del më fort. Unë arrita me projektin tim të ri. Arrita një fitore. Arrita që Partia Demokratike të ketë garë. Kur unë dola ditë ishte pothuajse pamundur të besoj që sot do kishim një garë. Sot mburën, kemi 4 kandidat. Kush e bëri këtë? Projekti im, projekti i lirisë, i njeriu që kur bie gjen forcë për të ngritur. Jo i njeriu që fshihet mbas gjysmë të vërtetash, duke zmadhuar hilet e kundërshtarit dhe duke zbukuruar dështimet e veta.